A mund ta dini cila këngëtare New Year është kjo? Vitet po ikin dhe bashkë me to dhe imazhet e shumë këngëtarëve kanë ndryshuar. Ajo është ndër këngëtarët më të njohur dhe të kërkuar në mbar trues shqiptare. Për dekada më radh, ajo me zërin e veçantë ka argëtuar publikun, duke sjell këngë të shumta, të cilat janë pëlqyer shumë. Bëhet fjalë për këngëtarën e mirë njohur të muzikës popullore Remzia Usmanin, e cila edhe sot nuk ndalet se publikuar projekte të ndryshme muzikore. Përveç zërit dhe stilit të veçantë, këngëtarja nga moshtishti i Suarekës shuhet edhe për bukurinë. Në çdo paraqitje që bën, Remzia duket e rregulluar të jetë bukur. Krahas ditëve të sotme, këngëtarja rregulluar edhe elegante shihet edhe kur ka qenë më e ri. Në disa imazhe të bëra rreth 30 vite më parë, ajo shihet se edhe atëherë kujdes të madh i ka kushtuar vetes. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.